Më shumë ujë dhe ngrohje, mbi 500 milionë euro. Si është gjendja në komunat tona? A i ka mbajtur kryetari i komunës premtimet e dhëna gjatë fushatës? Ku kemi qenë e ku jemi sot? 2 vjet pas debateve zgjedhore kthehemi në çdo komunë për me pa se sa është përmirësu jeta dhe sa janë mbajtur premtimet zgjedhore nga kryetarët e komunave. Nëse doni që pyetjet tuaja t'ia parashtrojnë kryetarit të komunës, shkruani në adresën kallxo.com. Raportojeni korrupsionin, tregoni për familjarizëm, kërkoni të drejtën tuaj të cilën ua ka borxh komuna juaj. Natyrisht, mos pritoni dhe me lavdu kryetarin, nëse këtë e meriton. Mos i mbyllni vesht. Çka? Jo, jo, s'ni, s'ni. Mos i mbyllni gojën. Qa? Jo, s'foli, jo. Mos i mbyllni sytë. Qa? Ja, ja, qa? I presim komentet në kallxo.com. Po që unë kallxoj. Ejani në debat publik me kryetarin e komunës tuaj dhe tregoni çka mund të bëhet më mirë. Edhe na kem faj që nuk folëm. Në Vushtrri jemi të enjten me 10 maj në ora 12 në sallën e sporteve dhe në Obiliq të enjten me 10 maj në ora 16 në shkollën fillore Pandeli Sotiri.